Programi i financimit të 5 sektorve strategjik prej 92 milion euro është gati për të pritur aktorët potencial që mund të përfitojnë. Ministja e Integrimit Klajda Gjosha ftoi palët e interesuara të bëhen pjesë e këtij bashkëpunimi ndërkufitar, Itali, Shqipëri, Malizi, teksa u shpreh se eurozona sot ndodhet në një moment të vështirë dhe skepticizmi mbi vlerat e Unionit është në rritje. Unë do doja sot të bëja thirrje të gjithë aktorëve, veçanërisht shoqërisë civile, që të sjellin sa më shumë projekte propozime për të bërë pjesë e këtij programi. Sot Europa e Bashkuar ndodhet në një moment shumë të vështirë. Ndaj programe të tilla janë thelbësore, sepse vërtet ndihmojnë në ruajtjen dhe forcimin e këtyre vlerave. Në këtë kontekst, ne kemi sot tre vende që bashkëpunojnë nën ombrellën e Europës Bashkuar. Ministri nënvizoi se eksperiencat që do të ndahen midis përfituesve të projekteve nga ky program ndërkufitar karakterizohet nga diversiteti e do të shërbejë për një tjetër vlerë të shtuar, duke krijuar kështu mënyrën europiane të të menduarit. Eksperiencat që do të ndahen midis përfituesve të projekteve nga ky program ndërkufitar do të karakterizohen nga diversiteti e do të shërbejnë si një tjetër vlerë e shtuar, duke krijuar kështu mënyrën europiane të të menduarit. Programi i financuar nga Bashkimi Evropian përmban projekte që do zbatohen në sektorët ku vërtet nevojat janë të mëdha, si mjedisi, konkurenca, inovacioni, trashëgimia kulturore dhe natyrore dhe transporti qëndrueshëm.